Edhe protestat dhe solidaritetin tashmë i kemi fiktiv? Besoj që po. Por ajo që duhet të thoja dhe që vura re tek retorika e Zotit Noga, ishin gjë shumë shqetësuese. Të mendosh në dekadën e tretë të shekullit të 21 të flasësh me të flasësh të fusësh logjikën e të drejtës kanonore në parlament dhe këtë lloj të drejtë të themi të prevalojë mbi të drejtën civile. Ku e gjetë të drejtën kanonore në retorikën e Zotit? Besoj që dëgjuat atë që ju tha pak më përpara për pjesën e burrnisë dhe kështu dhe mënyrën se si janë drejtuar zonjë Saçka. A ishte një reagim i Zotit Noka pasi unë i lexova reagimin e Zotit Basha që e quante një burra cak që merret me gratë? Po, këto janë të gjitha elementë në kanon. Sepse kjo është njësia e matjes mes burrave të politikës në Shqipëri. Jo, këto janë element kanonor. Dhe në një farë mënyre, në pozicionin që është parlament jonë, do pjelli situata akoma më të rënda se sa e që ndodhi me zonjë Naqë. Sepse gjitha këto tashme janë pasoj. Dhe unë i përmbajem prapë kësaj që është gati një betej sot ullëritëse për ndryshim. Dhe kure ke gati këtë loj situate, duhet të ndike shdo loj forme për balë këti armiku. Dhe kure shikon që këj armik në këtë loj mënyre, po përdor një term që nuk është normal, se është kundërshtar, por kur përmonda termin luft, futa komponentin e armikut, ti duhet me ndosh një rrugë tjetër. Një rrugë e cila jo vetëm ta shpëtoj këtë loj legislaturi, që është nga legislaturat më të dopta të vëndit tonë, po nga nga tjetër të kthej një loj besimit të këshqiptarët. Pse? Kur shikoj nivelin e njerëzve të cilët përcillen në parlament, ka filluar në mes njerëzve vetë sensi që të themi autosugestiv, jemi ne këta njerëz që i prodhojmë këta, apo këta ne imponoa. Kjo është një problem shumë i madh, sepse me çfarë duket dhe publiku sot ka filluar të jetë gati një publik sot ditës, e shikon gati sikur po shef një gjë të reality show, shef njerëz të cilët nuk i përfaqësojnë. Diçka të huaj, më saktë. Kam dhe këti qka që më ka bërë për shtypje, lëvizja e mbledhjes së firmave për pjesën e referendumeve, që ndoshta mund të ishte një element frymarrje, po mendoj, dështoj sepse mblodhën vetëm 16.000 firma, nga 20.000 firma që duhet mblidhesh.